Sot në Shkodër, së bashku me Elisën dhe me këshillin koordinus të Partisë Socialiste të Qarkut Shkodër, vlerësua maksimalisht gjithë procesin e rienergjizimit në çdo organizatë socialiste të këtij qarku, ku kemi realisht një surprizë të re për sa i përket angazhimit qytetar, prurjeve të reja në parti, numrin e ri të antarëve të partisë, natyrisht një angazhim për të pasur një strukturë goxha të mirë administruar. Në datën 10 dhe 11 maj ne do të kemi procesin e votimit një antar një vot, ku do të kërkohen gjithë antarësia e Partisë Socialiste të vinë të votojnë për delegatët e kongresit, cilët do të jenë të barabartë ndërmjet zonjave dhe zotrinjve në listat tona, do të jenë lista të cilat do të jenë mbi 3-4 të tyre me antar të rinj për sa i përket kongresit të ri të Partisë Socialiste, për të shprehur gjithë të energjitë të re që Partia Socialiste ka marrë edhe në qarkun e Shkodrës. Po ashtu, së bashku me këshillin koordinus, ne u përpoqëm të plotësojmë detyrat që kemi në kuadër të turit të krenar për Shqipërinë, që kryetari i partisë dhe kryeministri Vendit Edi Rama do të marrë në të gjithë Shqipërinë për të mobilizuar të gjithë qytetarët shqiptar për sa i përket kësaj krenarie të madhe që Shqipëria pa afron për emigrantët kudo që ata janë. Zoti Klosi, gjatë kohës së rienergjizimit, Partia Socialiste është deklaruar për rritje të numrit të antarësimeve, të kënaqur nga, po themi, përgjigja qytetarëve për të bërë pjesë e kësaj strukture, dhe apo përgatiteni ju për zgjedhjet e 2025-s, apo edhe për zgjedhjet parakohshme, sepse po flitet shumë që mund të ketë edhe zgjedhjet parakohshme. Partia Socialiste është një parti e cila fiton sepse punon shumë, edhe përgjigja që morëm nga qytetarët dhe nga mbështetësit tanë ishte jashtëzakonshme. Ne realizuam objektivat në masë shumë të lartë, bashkia Shkodër, qarku i Shkodrës realizoi mbi 200% objektivat që kishin në kuadër të antarësimeve të reja. Ne kërkonim të kishim 4 antarë të rinj për çdo organizatë socialiste në Shqipëri, pra rreth 20.000 antarë, arritëm në 32.000 antarë partije vetëm në periudhë të shkurtër kohë, dhe kjo na dha bindjen që realisht jemi në rrugë të mbarë kur kërkojmë të afrojmë brenda strukturave tonë sa më shumë të rinj. Për sa i përket procesit zgjedhor, jemi vetëm një vit nga dita e zgjedhjeve të vitit 2025, shumë pak kohë për një forcë politike e cila e ka seriozisht politikën, e ka seriozisht kontaktin me njerëzit, për një forcë politike që kërkon të marrë mandatin e 4 dhe për një forcë politike e cila kërkon të fitojë përsëri, ashtu siç fituam në zgjedhjet e fundit lokale, kudo në Shqipëri. Po e dëmton SPAK trokitjen në dyert e PS-s, si është afruar goxha kupolës, tashmë i rrallës në dyert e SPAK është zoti Veliaj, më shumë se shtator sot në të prokurorit posaçme. SPAK-u apo e gjithë drejtësia e re është një produkt i realizuar me vullnetin dhe me votat e Partisë Socialiste, një drejtësi e re e cila këtë do duhet të arrinte në sy të opinionit publik. Pra të gjykoj, në çdo rast në cilën gjykohet se ka nevojë për të analizuar, studiuar, verifikuar dhe më pasaj gjykuar. Pra, s'kemi asnjë shqetësim për sa i përket asaj çfarë qytetarët duan në fakt në vendin tonë, që të ketë një drejtësi e cila parimin e parë ka pandryshueshmërinë. Pra, ne do të jemi të hapur dhe nuk do të gjykojmë dhe nuk do të komentojmë asnjë veprim të drejtësisë re. Besoj edhe shpjegimin, edhe mund të jap disa herë, kam dhënë shpesh, fakt nuk e kam shqetësim të jap përsëri. Ne kemi marrë tashmë një vendim për mos komentuar asnjë veprim të drejtësisë re. E kemi ngritur këtë drejtësi të re me parimin e parë që politika mos ndërhyn në vendimarrjen e saj. Edhe diçka të fundit, meqense reforma zgjedhore ka dështuar, po them në pikën kur afatet thuajse kanë përfunduar, të paktën nga deklarimet e kreut Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Sa shanse ka që të përmbushet ajo çfarë është kërkuar edhe nga ndërkombëtarët, sepse ka një mungesë, le të themi, të frymës bashkëpunimit hera herës, më pas gjendet një rrugë, por dalin ngërçe sërish. Për sa i përket reforma zgjedhore është reforma një kodi elektoral i cili kërkon 84 vota në parlament dhe ligjvendësi kur e ka ndërtuar kushtetutën dhe ligjin ka menduar që do të ketë forcat përgjeshme politike, cilat do duan të ulen në tryezë, të negociojnë mes tyre dhe të marrin vendime për sa i përket ligjeve të rëndësishme të vendit. Mungesa e vullnetit nga krau i opozitës na la në një situatë e cila tashmë i është drejtuar parlamentit dhe besoj fort që parlamenti do të ketë vullnetin me 84 vota për të realizuar
disa problematika që kanë të bëjnë me reformën zgjedhore, pa dyshim si që folëm dhe sot dhe këtu në Shkodër, dhe të kishim shumë dëshirë të realizonim votën e emigrantëve, dhe të kishim shumë dëshirë të realizonim depolitizimin e komisionit zgjedhore, për mungesa e opozitës shumë gjatë në atë komision, në bërit pa mundur të gjenim diskutim, negocime dhe vendimarën komision. Faleminderit.